Ma sa abu nuk dënë, po denoncoj më sa dënë, sa kam hakari, jam karri A kam të rënë pa kari. Të shojnë miletin të nuk kam fajën në bish. Ora pa kari se në mos e me kush denoncimi di për boz. Se e shohin se është varikars. Je varikars do të ta mojnë për ballë. Do të ta shiva motrën. A mos e marrin më sa më grizli para ka të dishe shumë në lajm. 0-0. Të vdek shërt, a mos e marrin më. Blok. Ah. A mos e marrin më sa më tha para 4 ditësh. Unë nga i fol tamam të ma plasi me rob. Pa e 10 minuta me shpinë tem, Qyre më rekimja. O bandit për i ki hykë se i rrugë dhe mi fjallë, ha? tam, Pak si, ma. tam, tam. Nuk di që këto ore. Pam, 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 pam. Se e kam që shtu për i ftoftit. Na na se ta shiva mbesën, ta Po shiva. çka ka Kozaku me ty o plak? Me Kozakun çka ke vëlla? Pa i mërkojnë në burë se pun kohë se e shojta, ku rrikojnë për ta. Ku ja ku si e ku si e, ja ku jam. Me lej famë kemu. Po ka maru punë vëlla, ka maru punë ai te Siri, te Siri Kodra. A me shota. Ja ka bo zot i riskra. O bandit rri mos e më me të zdashë i denoncim të fusin burgës kër Shqipëri. Do ta bëjë zoti risk. Angjon. A me ta bo zoti risk. Kanë me qitë në kërkim. Okej, boss. Okej. Blok. Na qa dhe të dhe jeni pa je, pa po të thash. Se na mërzite. Pa të pështu prej atij babait Vlorës, rë, thash vari karin ash. Kush? Mos e rruni karin se është tema si i përmendni ti rëp të moda s'kan me met pa u rras që da, veç ndikshim. Jo na ishin me stresin, po na ishin me Kjo, o, me o, Edi dita, Ramën. të keshi kjo. Hello. Ka shumë kështu kjo pudër çka ka vënë pyr. Pudër. A di qa bëllë korë, ka bëllë në zorë. A e kishe këputi? Una, o, isha bo lopë në bëllë. Rëp. Por po më dërë pidhja, isha pidhja. A vajzë e re. Që sa e mirë është. Ta shifsha modën ka jani, ta shifsha familjen. Ta shifsha modën, ta shiva rënd. Ta shkërdheva rasën. S'ka mërë video veç e përshëndetëm, ka mit pa telefon, më shkujti Grizzly në privat, tha të lutëm, tha, tha, më tha pak telefon, tha se kam muzikën, tha pam pam pam, pam pam pam, hajde, hajde, ke baba, o babe! O babi! Si për ti se o baba, ha? O babe më vdek shëp sa muj ka, dulën tonë kom shit me lopata në të syri zi. A mi të në qunin, ha? Po ka qenë ti të studio, bro, ka qenë të bo muzikë. On ka ik, on ka ik të ka bo muzikë ultra. Hajde, hajde, borta, nuk di mu nalë, bi. Alo. A je ti lacion, ha, që do? Qa ke o lacion, futu? Pam, pam, pam. E, dhe sa kesha nga ndje për ta, disa kam No, haka. no, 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 me ta qiva modën ty dhe inës, ose njerë se kush a ina. Qifsh arë ty dhe inës, qifsha motra. Sa e kul të haj kusën, jash. Ara si jashtë, ju qiva arat jashtë, ara pidha motra, është jashtë. Bësh prej lajshi, ta qifsh këtë ka qenë familjen. Rapshi. Ha, Viktor Dodën, më vdeksh në rap. Se shu të ba videon, jo, se ba gjesti me shu videon të miliona shikime. Hajde kesh pulla goja. S'ka, me zë për një live, rap. Ama nëse të lmoj, mush mja shkosh që të mjeka. Mja pre pak si u ka rrisi shumë. Ma ato që rreth Klajdin tha mos e sha njerëzit nga rob. Kështu tha ja kishte bo zoti rresk. Që më Ricardo. A jeni pajtu? A je pajtu me Aronin, a? Aronin. Gole e rrume, thot njani. Aroni rob të motrën more burr. Ja ka ja ka bën vetë Okej, në ka motrën. Besmam sa ne. Që i bëni morë burë sot për... Sot rrëmush nga sot suletës lejni morë burë. Shini motrën, kejta. Shko arë kar. T'ja bishtit ku ka gole. Aroni rob të motra. Ah. Respekt Elbasani, rob të shtëpisë Aroni more burr. Ka murraj si shen. Në moshën 40 vjeç. Mos ja juve mërzi. Ke mirë sa. Sa se finit. Ouais. Quelle origine toi? Je suis arménienne. Armen? Araméenne. Aramen? C'est quoi ça Aramen? C'est où ça? Ça vient de Turquie. Turquie? Ouais. Ah, Je suis pas turque. albanais, albanais. Ka sa Aroni ja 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 ja, ja ka bën vetë ti të rrahë në moshën 40 vjeç, si Aroni. Mos albane. Pesë orë. Mos albani. Albanie. Oui, famoso. Famoso, nuk po nga njëri. Regard. Ka be shuna, ka mi. Rësja bëllë karëm. Dar bëllë karëm. Si jamais on trouve quelque chose. Non mais vous les trouverez pas, merci, c'est glissant Mais ailleurs, si c'est jamais gentil. on vous rappelle. E, Ça va qa pjë jam morë dhe mo. Hajde, byll, hajde. Ratata, ratata. E, po sa shumë, sa shumë esi ky finemi me këtë mërë burë, me këtë Me sonë. rob shtëpia Grizzly, me rob shtëpi herës tjetër. Me rob shtëpi, vetëm telefon e vetëm e gabim. ha. Rob shtëpi, më kus s'kam të me të rrah. Jo s'të rrah Aroni, jo kar, do vi të të rrahi mrena në shtëpi para rob o Ricards. Rob, në qoftë se s'kam marrë me të rrah mrena në shtëpi. Para rob e djali më kurv, dile shaj edhe. Hajde, Veç edhe një herë të vetme dile shaj. Lej pak shisht, i le karin pjesë asaj, do. Vetëm edhe një herë. Ha? Ti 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 ke tre muaj për vete se të kam, marë kojse. Ke lek shia moda, ke kartën e bankës full. Ko pra? Bosi respekte. Vetëm edhe një herë o Grizzly. O ti bandit. Angjon është ky finemi me solin, kanë qirë me kangë, kanë mua këtë famën. I blen views ato vëlla. Jo mos i blen, po kënoj mirë. rob. I blen edhe views ato brother. Po mirë më për të kënu kënoj mirë. I blen edhe stresi sepse s'tregon vërtetën. Këtë i blen, ha? Kaj. E duku si ku bën virale kanga. Ha? Lab mbyth mi bo thot. Mi lab mbyth thot mi bo. Si ja u qiva modë, ë? Thashë do lyp lek që ky me qetë pasër. Afganistan bro, respekt. E, mi fjalë s'do munal, a do mi rre krejt mi shi motrën. Ja, të mota sa më të sigurt s'ke. Ka hy, ka hy kushën live. Sa? Sa? A? Ja, se vje për fama, sa? Se bë kot si... Apo. Po, bë kot si burri mirë se vje. Ma ego një dy ditë se e do famën shumë. Shi bëtë me klina pa dashje. Hello. Qa bari kardi. Gjupi 97 thot njani. I ke kar. Rrët kar se ka fillu të shtëpia për narin. Si ja, ja shova unë live-in. Respekt. E ja shoh ti ha. Aha. Se ka hi pa dashje. Shit, shit, si ka hi pa dashje. Jeni jero. Të me klina pa dashje. Shit ja shej prap, shit ja shej prap. Por të me idhi jero. Pa quna thuj një herë se dhe me të kërku falje banditire. A se me të kërku falje bandit. Ja, po se keni thonë hajde se dhe me të kërku falje. O bish. Po të me mu, po më det vetëm për zotën e mu. Po prejtë se dona me të kërku falje mu. Të ka qe bro. E. fort janë kësh me shi shtetuar me sërë. Ha? E, u bën pa dashje. U bën prap pa dashje çuna. Udhi, ja, vëtë. Pam, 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 shikë që të vogën, që të shkurtën, o. Psst, o. Po, dhe prap. Shë ti shta shafa. Ku të dhije? Në fut edhe herë, sa fut pa dashje, dhe mundra. Ku të dhije, futë? Gjupi 99. Qa me bo, vari gari? Shikushë, 810 live, re. Po, i thashëm pa të shkujnë. Hajde të sa ka të kërka.